Pas 10 ditë kërkimesh, është gjetur trupi pa jetë i 18 vjeçarit Erjon Alizoti, i cili rana kanionet e lumit Terzen gjatë një ekskursioni. Trupi pa jetë i 18 vjeçarit u gjet nga banorët e zonës jo shumë larg vendit ku rrëshkiti. Operacioni i kërkimit nga polumbarët e Reneas u vështirësua për shkak të terrenit shkëmbor dhe rrjedhës së fuqishme të ujit, dhe për këtë arsye kërkimet e tyre nuk dhanë rezultat. Erjon Alizoti u zhduk në ujrat e kanionit të lumit Terzen më 30 mars rreth orës 14, ku kishte shkuar për ekskursion me një grup shokësh. Sipas dëshmive të mbledhura, ai ra 30 metra poshtë shkallës së pëllumbasit, në vendin e quajtur Skuran, bashkë me shokun e tij, i cili arriti të shpëtojë nga pjesëtarët e tjerë të grupit.